Kuvendi qendror i PD-s vendosi që Kongresi i 9 i Partisë Demokratike Shqiptare të mbahet më 24 maj në Pallatin e Kulturës në Tetov. Në këtë kuvend qendror, po ashtu një zëri, u miratua Këshilli për organizimin e Kongresit. Sot u mbajt Kuvendi qendror i Partisë Demokratike Shqiptare, ku u mor vendim që të mbahet Kongresi i 9 i Partisë Demokratike Shqiptare me datë 24 maj tek Pallati i Kulturës në Tetov. Gjithashtu, në këtë kuvend qendror sot u mor vendim që të formohet Këshilli për organizimin e Kongresit, edhe atë në udhëheqje të sekretarit të partisë zotri Sali Ajdini dhe me përbërje do të thonë do të jetë edhe sekretari organizativ zotri Rametullah Kuçi, të gjithë kryetarët e degëve të cilët janë në kuadër të Partisë Demokratike Shqiptare dhe kryesia e ngushtë e degës së Tetovës. Ndryshe kohëve të fundit, PD-s-ja me aktivitete të ndryshme ka zbarkuar edhe në teren. Në kuadër të riorganizimit të strukturave partijake, PD-s-ja ka mbajtur kuvende zgjedhore në për shumë degë. Spikasin degët në Likov, Saraj, Negotin, Vrapçisht, Zhelin e shumë të tjera. Nga PD-s përsërisin se dyert e partisë vazhdojnë të jenë të hapura për të gjithë, siç thonë për antarët e BDI-s e partive tjera.